Tërënikiri e ka të reguar fërqin e kampionit në derbin e javës e njësë e dytë, duke në poshtur 3-89 në Rezalushta në Mitrovic, me rezultatet 3-1, në një duel ku Mitrovicasit nuk të reguan asë përsa arfën me forcën e tyre si vendës, e në anën tjetër mesaferet patën paracitin më të mirë jashtë drenasit. Por po vazhdim të saj fitoreje, Tërënikiri nuk arriti të rëmbej pozitën e parë, pasi Hajvalia ndodhët aty me pikë të barabarta, por me gol dallim më të mirë. Se kishin udhëtuar për fitore mesafirët, e tregoi edhe minuta 30 ku Nikli kalon në përsi me golin e Mendurim Hotit nga fërësia pas asistit të Zekës. Pas një minuti Pevçeli ka mundur të barazojë rezultatin, por Flamur Neziri nuk e lejon një gjë të tillë. Me Vlan Zeka lëshën një rast të hartë për të shënuar golin e dytë për Niklin në minutën e 7, por goditja e tij ishte e plagësht. Por atë që nuk e bën në rastin e parë, bën edhe dytin Zeka në minutën e 17, duke shënuar golin e dytë për skuadrën nga Drenosi pas asistimit të bukur të Milicajt. Trepçe në fund të pjesës së parë ka mundur të shënojë së paku një gol për të motivuar më shumë për të dytën. Por brenda disa sekondave, tre futbollistë të Trepçes 89 lëshojnë rast të hartë. Po toku gjuan i pari, por Neziri pret, pasaj tenton Pevçeli, por Limoni largon topin, të cilin e godet i fundit shpëtimi Drizi, por Flamur Neziri përsëri intervenon, nuk është shpëtuar gol të sigurt. Edhe pse nesër pjesën e dytë më mirë vendasit, megjithatë ishin mosafirë që realizuan edhe golin e tretë. Përsëri shënuesisht me Vlan Zeka, i cili u tregua me Dinaksi Turku, duke e vjedhur këtë top dhe duke shënuar një gol të bukur për 3-0. 89 që arrin të gjej golin në dejet në minutën 67, me Ganezin Rasak, që i rrdi nga Skënderbeu në formë vazimi, për të cilin ishte goli i parë në Super League. Vendasit pas këti goli rezikuan se rezisht duke kriuar disa raste, ma dhe shpetim i Drizit që lënda dhe tërthorasën, gjithë minuta para fundit, por që dhejnë në fund me, nuk pati gola, ani pse raset nuk munguan, dhe ndesha në bjot me fitore të Fermi Kelit të 3-1. Lojtari më i mirë i ndeshjes me Vlan Zeka u shpreh i kënaqur me fitoren e arritur dhe ka një dedikim special për golet e shënuara. Ne sot u angazhuam maksimalisht dhe jarkëtuam 3 pikë. Pra, Trepçesi dëshiroi suksese në lojrat e ardhshme. Ikon. Njënën ja dedikoj vllaut, tjetrën tifozave Tigrave të Zi. Ndërkaq trajneri i Trepçes 89 Ganisa Idiu deklaroi pas ndeshjes se nuk arritin të kryejnë detyrat që i kanë aplikuar gjatë gjithë javës. Po, tena nuk ka funksionu dobe raporti i mbrojtjes, ndërsa të Tërënikiri ka funksionu raporti sumë. Ndo kjo ka qenë ajo karakteristika që ka karizu këtë loj. U mendoj që ne kemi ditë që Tërënikiri është ekip kampion dhe kemi ditë ato pikat e forta si do mësën, edhe mu më brengos vetëm një gjohë që jem denu në ato pozicionit edhe në ato aspektet ku më shumë të kemë punu në sërbitje, më shumë të jemi përgatit dhe të duke dit ku është rrezikshmëria më e lartë e Tërënikirit. Në anën tjetër, trajneri i Tërënikirit Afrim Tovërlani theksoj se kishin ardhur për fitore dhe një gjithë të tjile arjetën me pjatë merit. E sakt, dhe me thonë kemi pas të bëjmë një skuadrë shumë të mirë, po me gjithat, kemi arrit që pikat kryesore Trepçes të edhe në sot t'i amortizojmë, si që janë dy mes fëshor të Argjend Mustafa dhe Shpëtimi Drizi dhe sulmusi të rrë rëzikshëm Blerant Kurtishi. Kom startu me 4 sulmus, sepse kom thonë edhe parandeshës që nuk do dhim asë për barazim, asë për humbje. Normal që kam mundur me qenë rjeda dhe ndryshe, po kemi ardhë për pikë të plota, duke ditë që këto lejohet luhet futbol, si që luhet sot një fush perfekte, një ndeshje shumë korrekte, mendoj që e meritum fitoren dhe po t'i shfrytëzonim rastet, kam mundur tjetë fitoria dhe më bitës. Fitoria mban Niklin e garë për titull me pikët e barabarta me Ajvalin, kurse Trepça 89 me këtë humbje mbetën brapa me pak gjasa për t'i befasuar skuadrat kryesuese.